Sekretare, unë nuk e kuptoj cila është arsyeja që Kryeministri i Shqipërisë injoron parlamentin dhe nuk vjen në parlament për t'ju përgjigjur thirrjeve dhe kërkesave të deputetëve të opozitës që kanë kërkuar interpelancë, po përveç kësaj, ne nuk e kuptojmë pse nuk vjen në parlament dhe injoron parlamentin, injoron qytetarët shqiptar. Ka kaq kohë që kryeministri nuk vjen në parlament. A mund ta dim cila është arsyeja se qytetarët kanë kërkesa, ne kemi kërkesa, nuk është se na ka marrë malli fort për të, po edhe për ju si deputet mazhorancës, duhet ta dim pse injoron parlamentin ky zotëri, pse nuk vjen në seancat parlamentare që t'ju jap përgjigje deputetëve të opozitës. Ne jemi deputet që jemi përfaqësues qytetarëve, jemi votuar, kemi kërkesa dhe ne duam që ai të vinë në parlament. Ne dimë që është i zanur me probleme ndërkombëtare me Italinë, me Gjermaninë, ku di unë, por do shta e ka harruar që është kryeministri i Shqipërisë, por të paktën mos harroj që është deputet, vinë cilësinë e deputetit dhe të vinë në seancat parlamentare dhe t'ia përgjigjë qytetarëve. Faleminderit zotit Dogjani.